Këmë në studio, lideri grupit Wagner Prigozhin ka lëshuar një mesaj të fuqishëm pas lërgimit nga teritori rusë, pas arritjes marveshjes me presidentin Vladimir Putin. Dua ta keni të qartë se marshimi unë për drejtësi synoj të jepte fund të rathtarve të mobilizon të shëqërin dhe mendoj se kemi arritur qëlimin ton në një mas të madhe thaj në telegram. Në këtë kuadrë, i mercenarve ka teksuar se sot më shumë se kur është e nevojshme bështetja juaj. Nga Bielor Rusia ku aktualisht të ndodhe që kur u lërgua nga Rusia pas kërë ngritjes u dhequr nga grupi Wagner, a i theksoj se do të ketë fitore të reja në front. Prandaj, Prigozhini ka bërë thirje populatës ruse që me besim të shohin triumfet e reja në front në të ardhme në afert, me gjithë nuk ka dhënë më shumë detaje për planet e ti. Pas të revoltës antarve të grupit Wagner, Prigozhin bëri një deklerat të vetme në të cilën a i dha versionin e ti të asaj që ndodhi dhe garantoj se si qëllimi ti nuk ishte të rezon regjimin me gjitha të komentet e ti, ka ndezur polemika në disa rast të veçanërisht, kura i akuzoj oligark të rus dhe establishmentin ushtarak se mashtronin Putinin në lidhje me luftën në Ukrajin.